A duhet të ketë ndoshta edhe një hetim se kush ka negociuar me terroristët për t'i lënë të kalojnë, sepse pastaj na kujtohen kohët e errta çfarë ndodhi në Srebrenicë, meqense po kujtohet dhe rezoluta se si dështoi misionin ndërkombëtar atje dhe u bë në mbrojtjen e tyre u bë gjithaj genocid, gjithaj masakër. Përgjësia do duhet i barte i këforit, pra këforit do duhet të njësë një jetim për dështimin e saj në mbrezin kovetar me Republikën Kosovës. Nivelli NATO-s do duhet të thirtën e përgjësit të drejt për drejt komandantën e këforit në të hershme në qështë përgjës për një kështë e zavet komandantin, për një kështë do duhet që informacionet të kem të jetim të deklasifikura për institutën të Republikës Kosovës, sepse së në radhë dhe këforit bën jetime, NATO mbledh informacione, por ato informacione asesi në asë një formë nuk bëhtën të institucionet e Republikës e Kosovës, prandaj institucionet janë në aspektin në një geto që nuk kanë qasjet më të tjeshen për pas aty informacione që mbledhin nga institucionet e Republikës e Kosovës. Por që kemi negociata, ka potëm negociata, është pa diskutuara. Reflektimi në teren, në kontekst në sigurist, tani më janë pas Banskës mund t'i analizohet me më qartë. I kemë dashi me këtë raport dhe më të qarta. Sepse po vren interferime në brenda strukturës e këforit, po vren influencimet të caktura. E së më rëdosh një konstatim personalimi. Derisa komandanti nuk është nga ushtria amerikane, apo shefi shtabit, apo zëvens komandanti, elementet e shteteve të tjera, që nuk janë partnere strategjike të Republikës Kosovës, janë në një linje me politikën e Beogradit me Serbinë. Ku thamë në një linje, i vërejtë qëndrimet e qeverive për kohë të Aljansës Vere Atlantike, të cëtë janë të afrët në politikën e Beogradit zyrtare. Pra, interferimi i këtyre ushtrive në komponentën në këforit, de facto, prodhojnë situata të cëtë jeni patur nga kjo raport, i cëtë do duhet jetë shumë kritikus për nivellin e NATO të respektivisht të këforit, që të ndërmarin masa konkrete që rasët e tjile mës në përqinë gjepsem, situata në Balkan, në Kosovë, nuk është duke ushuar, situata e një konfliktit të mundshëm mes Kosovë dhe Serbisë, pas kalimit të rezultatës në OKB për gjenocid në Srebrenicë, pa dyshim që do të ketë në nivel më të shtuar. Një dimi që edikon është përmendu data 7-8 qershor, pra i muaj të arshën, ku do të kemi një mbledhje në Beograd në mes të ashtushujtër mënstrumit të botës serbe, do të dikë vëqës dhe përfaqësues në kishës ortodoksë serbe, sepse nuk ka ndodhur në maj, ne kemi përcaktuar qartë atë përshka nuk ka ndodhur nga lufta hibride që kemi bërë ne, së bashku me ju, si mediat e Shqipërisë dhe të Kosovës, është tyrë dhe është prolonguar, sepse i kemi qitur në pa gjitha mundësirë dhe skenarë të mundëshëm, të në është prolonguar, por një situatë e cita de facto ka rezultuar në kalimi i rezultat në Srebrenicë. Situata shumë e komplekse, shumë e rëndë në kontekstin sigurisë. A më presim konfrontime në bas të deklarimeve dhe në situatën e të cilën gjithë në Serbia dhe qëndrime që është duke mbajtur Republika Serbska, pa dëshim që konfliktit do të shpërndohet, por që target më tjetë tani më edhe Podgorica zyrtare, ku dhije që Serbet janë të indignuar me qëndrimin qeverisë aktore të Podgoricës, e cilë kanë mbështetur në një sistematike këtë rezolut, dhe mbi këtë bazë mund presim eskalime politike atje, mund presim vazhdim të tensionimeve në Republikën e Kosovës, specifikisht në Sarajevë, sepse edhe aty ka indikacione të qarta se pritet një konflikt i armatosëm dhe mbi këtë bazë këfori, rreth eufori në atë hapësirë, kanë ngritur nivelin e strategjisë.